Një hetimi prokurorisë të Tiranës ka zbuluar skandalin me kompaninë Nacional ose siç njihet ndryshe në publik, Telebingo Shqiptare, ku pronari i saj, Alban Dabulla, rrezikon të arrestohet për shkak të abuzimeve financiare dhe krijimit të skemave për t'u shmangur detyrimeve tatimore. Hetimi mësohet se ka marrë spunto nga një material kallëzues të mbritur në prokurori, qysh prej vitit 2016 nga drejtoria e Hetimit-Tatimor. Televizioni Ora News për shkak të një analize financiare dhe dokumentimit të plotë të gjendjes së provave ka dalë në konkluzionin se biznesmeni Alban Dabulla dhe 19 persona të tjerë, zyrtarë dhe ish-zyrtarë të tatimeve, dyshohet se kanë abuzuar me ligjin për detyrimet financiare. Njësur nga këto element të mësipër, më rezulton se shoqëria ka pasur aftësi paguese nga viti 2014 në vazhdim për të shlyer detyrimet tatimore, por i ka shmangur ato thuhet në argumentet e akuzës. Nisur nga kjo situatë, prokurori i çështjes Leonard Filopati prej datës 22 dhjetor 2021 i është drejtuar me një kërkesë gjykatës së Tiranës duke kërkuar caktimin e masës së arrestit me burg për biznesmenin Alban Dabulla dhe disa prej zyrtarëve të tatimeve në Tiranë. Sipas burimeve të Ora News, Alban Dabulla është larguar nga territori shqiptar pak ditë më parë se prokurori Filopatit të dorëzonte në gjykat kërkesën. Prej 24 orësh kërkesa e prokurorisë së Tiranës vijon të qëndrojë në gjykatën penale të kryeqytetit në pritje për të gjykuar dhe vendosur nëse do të pranohet ose jo nga gjyqtari i gatshëm. Bëhet fjalë për 20 masa sigurimi të kërkuara nga prokuroria, ku padyshim që sapo gjykata të vendos pranimin e tyre, do t'i ngelet prokurorisë dhe policisë së Tiranës për ekzekutimin e tyre. Ora News mëson se para largimit nga Shqipëria, Alban Dabulla është munduar të mbyll dosjen penale në prokurori me lidhjet e tij politike në qeverisjen qendrore dhe atë lokale, si Bashkia e Tiranës. Çështja e nxehtë tashmë ndodhet në zyrën e një gjyqtari në gjykatën e Tiranës, ndërsa hetimi flet për një numër të lartë transaksionesh të kryera nga biznesmeni Alban Dabulla.